Nuk të vlerësojnë, derisa të kuptojnë se s'kanë për të gjetur dikë me një zemër si ti. Shumë shpesh të shkelin me këmbë, por me kohën do ta kuptojnë se sa vlerë kishe ti, se sinqeritetin dhe zemrën tënde të bardhë, ata nuk e njohin, njerëz që janë mësuar me gjeste boshe. Por ti, kurrë mos e humb besimin në veten tënde, duke kërkuar që të të vlerësojnë ata që zemrën tënde s'e kuptuan dhe as sinqeritetin tënd. Më beso që ata nuk e meritojnë prezencën tënde, por ti vazhdo shkëlqe, se herët a vonë do të kuptojnë kush ishe dhe mos lejo të të humbë drita që ke brenda teje, se ti, se ti vërtet vlen shumë, vlen për atë që je.